Bashkia Lezhët hapi këtë të shtunë zyrtarisht sezonin turistik me festime dhe aktivitete të cilat u përqendruan në Bregdetin e Shëngjinit. Koncerti i mbrëmjes u përshëndet nga shumë qytetarë, të cilët u bën pjesë atmosferës së krijuar nga artistë të njohur që u ngjitën në skenën e vendosur në sheshin Wilson. Kryebashkiaku i Lezhës Fran Froka i premtoi se gjithçka do të jetë më e mirë se vitin e kaluar. Si vjet do të jetë ta verifikoni që do të jetë më mirë nga vjet. Dhe të besoj që dhe viti tjetër të kemi prapë një evolucion që vjen gjithë mund situatën përsejtë. Që unë i garantoj për shumë si që një pjesë të mirë të pushimeve të tjetë rruga e përfunuar, në atërish do krejoj një farkaos i një periud të pushimeve, për pastaj do tjetë në vërtet në një standard të pranushme. Lezhë dhe këtë vit shpreson të tërheqë sa më shumë turistë, sidomos për plazhin e Shëngjinit. Megjithse, ende mbeten problematike disa akse rrugore të cilat vuajnë mungesën e ndriçimit dhe amortizimin e tej skajshëm.